Siç kemi mësuar nga shkenca, toka ekziston për më shumë se 4.5 milion viteve, kurse njerëzit e quan shtëpi të tyren për më shumë se 200.000 vite. Për këto është logjike të pretendohet që planeti ynë ka ekzistuar dhe zhvilluar përpara nesh dhe të vazhdoj të jetë edhe po të mos ketë njerëz në të. Sipas parashikimeve të ekspertëve, në këtë video do t'ju listojmë një sëri faktesh që tregojnë se çfarë do të ndodhte në tokë nëse do të zhdukej njerëzimi. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nuk do të duhet të kalonte kohë gjatë që të ndjeshin efektet në botë. Vetëm pas disa orëve do të ndjeshin ndryshimet shokuese e planetit çfarë dim se është, do të ndryshonte përgjithmonë. Duke marrë parasysh se termocentralet në mbar botën funksionojnë me derivate fosile dhe menaxhohen nga njeriu, do të mbesnin pa energji elektrike. Drita dhe makineritë që i vënë në funksion energji elektrike me një fjalë do të fikeshin. E tërë bota do të zhytej në errësirë e do të mbeti shumë pak energji në ato pak vende që kanë panele solare. Pas 28 orëve do të fikeshin edhe mullit me erë dhe panele solare, dhe ajo pak rrymë që besonin se kishte mbetur do të zhdukej. Kafshët shtëpiake do të ndjeshin të urritura dhe sigurisht se pa ushqim do të ngornin. Do të vuanin edhe bagetit në përferma. Stacionet e kurudhore dhe e tërë infrastruktura nëntoksore do të zhyteshin, kjo për faktin se pompat që parandaloj një gjë të tillë nuk do të funksiononin. Disa lloje të kafshëve do të ngordnin pas vdekjes së njerëzve. Qenë të mëdhenj për të mbijetuar do të fillonin të formonin tufa të mëdha që do të dilnin përgjatë për të kapur kafshët më të vogla dhe për të siguruar ushqim. Të gjitha kafshët shtëpiake do të ishin dreka e kafshëve të egra që do të zbrisnin në qytet me largimin e njerëzve. Pas disa javëve, kafshët të mbyllura në përkopshte zoologjike do të iknin dhe do të ishin kërcënim i madh. Uji që ndihmon në ftojën e një sërë centralesh bërthamore do të ndalej, gjë që do të vinte deri në një shpërthim bërthamor. Miliona kafsh dhe bim do të zhdukeshin nga rrezatimi i shpërthimit. Sistemet e kanalizimeve që menaxhohen nga njerëzit do të ndaleshin së punuari e pas mbledhjes së mbeturinave në një sasi të madhe do të derdheshin në lumenjë dhe liçene. Një veprim i tillë do të mbyste botën e egër duke shkatruar tërë ekosistemin. Prodhimet industriale të kimikateve do të ndikonin në ambient për shkak të kimikateve që do të liroheshin në atmosferë derisa gazi natyror do të shkaktonte ndezjen e zjarreve. Me zhdukjen e njerëzimit pas një viti, toka do të fillonte të vetë ndërtohej, pasi nuk do të ekzistonte askush që do t'i kontrollonte apo dizajnonte. Të gjithë materialet të riciklueshme siç është plastika dhe pajisjet elektronike do të përfundonin në ujëra. Një vit pas zhdukjes së njerëzimit, satelitët do të fillonin të binin nga qielli duke dhuruar spektakël të ngjashëm rënjen e meteorëve. Pa njerëz dhe mutacionin e gjeneve të bimeve, ato do të rriteshin shumë, edhe pse shumë prej tyre do të vdisnin. Do të nevojiteshin 20 vite që vegetacionit i kthej natyrës në gjendjen origjinale. Bime do të pushtonin edhe qytetet. Me vegetacionin do të vinin edhe kafshët. Kështu qytetet do t'i kontrollonin ato e ndërtesat dhe shtëpit pa kur farmir mbajtjeje do të shkatroheshin. Qytetet si Dubai dhe Las Vegas do t'i ktheshin gjendjes natyrore duke u mbuluar nga rëra shkretëtirës. Kafshët tani kontrollojnë botën. Luanët dhe elefantët që Afrikën e konsiderojnë si shtëpit të tyren sigurisht se do të vraponin në për Berlin, Paris dhe New York. Konstruksionet e mëdha të çelikta si qanurat do të fillojnë të bijnë për shkak të ndryshkut. Të gjithë qytetet do të zhdukeshin, do të mbesnin disa struktura të punuara nga guri. Besohet se do të mbijetonin vetëm piramidat dhe muri kinez.
Një gjë që është e lidhur me njerëzimin dhe që do të mund të mbjetonte edhe pas 50 milion viteve do të ishte plastika në fosile. Planeti Tokë do t'i dueshin edhe 50 milion vite të tjera që të largoj plastikën.